Në Shqipëri, më shumë se nga rritja ekonomike, vendet e reja në tregun e punës po krijohen si pasojë emigrimit. Është kjo një ndër gjetjet e publikuara nga Këshilli Bashkëpunimit Rajonal në anketën e Barometrit të Ballkanit për vitin 2021. Sipas anketës, 38% e vendeve të lira të punës të krijuara në linjat e biznesit ishin si pasojë emigracionit. Por çfarë do të thotë kjo për ekonominë e vendit? Kjo është një shenjë jo fort pozitive, që do të thotë që tani më ne nuk po gjenerojmë, jo vetëm pozicionet të reja pune, po nuk po gjenerojmë dot as profesionistë që t'i përgjigjen bulimit të këtyre pozicioneve. Pra, atë që sot po bën bota pas pandemisë, janë krijuar rreth 1.2 miliard vende të reja pune, në Shqipëri kjo nuk po transferohet dhe nuk po shikohet me të njëjtin interes. Shkaku kryesor për vendet e lira të punës mbetet mungesa e aftësive. Sipas anketës, 45% e vendeve të lira të punës në Shqipëri vijojnë të mbesin të tilla si pasojë mungesës së cilësisë në tregun e punës. Tregu shqiptar i punës me mungesën e kurrikulave dhe programeve apo orientimit drejt zanateve dhe profesioneve nuk ka plotësuar asnjëherë nevojën për të patur profesionistë rezervë për mbuluar nevojat e profesionistëve që largohen në emigracion. Kjo shpjegon dhe tregon dhe vakumin e krijuar sot. Largimi punojësve të kualifikuar, plakja e popullsisë dhe mungesa e programeve trajnuese po kthehen për herë më shumë në një pengesë përballë dinamikave të reja në tregun e punës.